Njerëzit po gjas me rezerva kështu se Po më vdek nana, jam të fort drejt më. A di që më pëlqen këti? Byth edhe ftyra, shumë bre. Të Hajt puth i çik, hajt puth pak. Puthër. Tregoj drejt ti, pse më trajnet? I ke bob këtë. I, ore, unë se pas kam ditë që për zotin do. Nana, botë, si dritash, ju dritash. Nuk e kam ditë më për zotin që do kem edhe unë fatin time, do kem kërkesa kështu, se kam ditë më kam kujtu se s'më do njeri. O di shakingi je, më vesh me qenë gamer, a jeni. Ore ndroni fotot pash Allahun kishne e la që të qona ndroni fotot, or. Pash familjen t'i bëjmë 3500 vet. Kur ti Alexi sonë ndark do atë bëjmë. Ama, E, po pse sonde keni luajnë ju? Një sekond, jo sa sonë. Pse është femër koti kjo më i rëpsire, se s'ta lyp ty unë, se me ta dhënë karin tem ti nënë e motër ma ha, pa del nga makina. Po, oj barbone, po qa të bo kjo femën koti më i rëpsire? Asi gja. Ja të bo gallatin, atë qona tri, është shumë e lezeshme, ka fytyrën shumë lezeshme, madje këtë si gjini femërore. Kështu e gjinia femërore, jo si John Cena. Shabone. Duhet femna si his kërdi. Ore, femna duhet si kurvër, ju nuk e kuptoni. Ore. Të vdesëm për ty Or si çuna. tas, haj tas. Po duhet për pak kur femna, se të merr malli mi fut durt, mër, me ka për bysh, ku me kap, me ka për cicë, ku të leshin ta kapish. Ore. Ta kapish për bysh, po tanë që të dura, i shef se janë durt, mër. I shof të dur të tuj, po shikoj shi, e ka bolle tatuazhe. U Po, çu, ka qef ku çohet. Po, prit. Një sekund. Një sekund. Shisa kraje, mër. Ku ta shënë? Dek shon për krahun tat. O shpirti im ti. Është mundësia, mër. E të po. Shifi herë, prit se s'ke po këtë Prit se do ngrejmë dhe bluzën se s'ke pa gjë akoma. Ulu se doli tabela, e shef çana bone? Jo, nuk del në anë e motër, burra. Shifi. Si Arnoldi, mër. Voje kështu. Qa të thënë që ke, mër? Na, murra, po unë nuk thash vrit veten, re, qa po Oj, ti? bogoroshe. Ja Në fut orë rri grush vetes kë. Në orë rri vetëm i stil kështu. Edhe Jo, që më shkruan ti në privat, po. what the fuck, heca se më shave trapin edhe ti, mos më shkruani ma në privat, what the fuck. A dal krejt nga TikToku, më shkruan e dasha, qa ke? Ajtë po ti e dasha ime. O, u tha se më them, o ti Viktor, mos ta vesh me more. Jo, në jam privat, rë, të mote. Ah, mirë, e o Viktor. Ah. Dëgjoj them i gjë, me rob shtëpie, se un jam këshure, jam me krisme nga mend, me mbo me më shkujt mu tani o shok, unë i bëj blok direkte, e ze, me mbo me më shkuj, unë i bëj blok. Ore, bish, shiko të themi gjë, bish. Ti e Që s'me vajzë, guximin me më shkujt, se s'ka shanse. Unë nuk unë me padesh me të shkryt kisha shkryt me kohë moj vajzë. A kupton edhe të kisha kap në anë e motrës se Mojsia di me të kap. Nuk të Ti kap për me shembull lekë. më kishe kap, se kjo është i çik, kjo deli çik si keq. Unë të njoh tash një vjet e gjysë më bish, po të kisha kap më, po s'del si keq, po s'ka pjedh në anë e femën që refuzon Mojsin, më budalla, Ore vlla, shife sa i note kam. Po ja të refuzoj ju çfarë do ato bësh ti, po, o mër. kur kam Ato kustë po, për ty kush e di. ato po, më. Do e du të shkurtër me bark. I do të shkurt ti. Jo, jo, rri, mos i. Qa Viktori? I do shkurtër, jo, mos i mi du gjatë. Kam rënë dhe në hall, kam rënë në hall. Mirë thot që nuk më refuzoi njeri, thot se. Gjë, nuk ka femën që nuk e do burrin ta ketë në mall. Në botë. Madje femnat që nuk janë të luptur janë milionere, avokata, drejtore, kështu. Edhe shkon avokati atje ka karucin e vogël. Po ka Plaku, me vërtet? Atë në gjuhë, po ka karucin e madh burri, ka shafën e gjatë, pallosh, si katalon, shështu i duhen femnat. Nuk i ha trapja ke Ferrari, ke Lamborghini. Femnat do karucë në shtëpi erdhi. E ka kriju i madhi Zot. Po s'ka, të im, pse s'mikin mu femnat o bish? Pse nuk vikin mu? Po sa femra paske ti ta dim ne i herë? Julia! Një rëp të shtëpisë. Sa? Një. Po pse thu ti se s'mikin femrat mu, ti po thu për shumë. Jo, e tham, kur nuk ik femna, kur je me ta, Vetëm mund të kuptoj ty me rob shtëpie, më shi vjen si mu. O çuna, bëni më burr do lajke 600 veta. Pash familjen, O Viktor, unë të lidh zhivën me rob shtëpie, je i dobët, mos ngeli atë, unë të lidh zhivën. Mirë, atë numër e dim 5. Unë të lidh zhivën, leje llafet, i ke kot njerëzit aty, pa të ngel atri. Unë duke fol, unë të lidh zhivën. Po ke cisti e motra. Po kjo ishte gocë që më gjujti shoqja im. A budall. Po dhe edhe femnat dashurohen me femnat seksi, ti kujton se jo? Me nënë e motra marrin ndjekun. Femnat dashurohen ma keq. Po çuna, na 600 veta më bor. Po 600 i ka dhe Tila. 600 veta bani më bor nënë e motra. O grupi tre lule, tre lule, tre lule, tre lule, tre lule, tre lule. O Xhulia, o zemra im ti është shpirt. Po ky plaku humi, gjujti zemër ky plaku. Ama plaku po, më Po është familjen bani like më bor. Po jeni 600 shqiptar më bor. Po prekni më bor. Esni ju rujt zoti më. 200. Po çuna, bani pak entuziazëm, en, entuz, si quhet, entuziazëm. Entuziazëm, entuziazëm, entuziazëm. Bani më bor se na iku jeta me halle më bor. 620 veta, bani më bor me me energji kështu, bani flak më bor. Kena për dy. Ju bëni edhe të lumtur kur keni halle çuna. Me ditë hallet e mia ju vritni veten. Po unë prap të shesh dalë shumë. Sheshni më burr, greni pak, bani një like, futni një koment, një Oh, na sulmoj, është i fort ky, është i fort. Me rob shtëpia është i fort. Au, kisha. O Xhulia, a je vetëm, s'ke faj. O çuna po futuni pak mër burr. Po Xhulia ti hongsha buzët. Oh. A Xhulia ti hongsha buzët, po shifesh. Ah, ba, ba, ba. 700 veta, o çuna, futu se na ikën, o çuna, na ikën, na ikën, futu na njoni për dy, o çuna. Që je i fort, se s'je kërkushi para meje, jam, oh, qa okay, duket vetja? A, a, a luj me dënim rëp të mot. Të lidh zhivën Viktor Doda me mu, rak, kak, prak. Okej, okay, rak, tak, okej. Okay. Në rregull, o çuna. Prit, prit, prit. Ju kam shu bi Allahun familjen Jezu Krishtin, t'ju vije marrë një herë. 600 veta keni shpërnda live-in 4 veta çuna. Po si ka mundësi më burr me shpërnda live-in 4 veta? Shpërndani 100 veta, do bëjmë tek loj, o ti me nej dënim kështu ti, me nej dënim seksi. Në e motrë ti ti la, pse s'kena lujt na dy bashkë ti? Në i boj. Ha? Ato dënime si boj, jo, jo, nuk i boj dënime. Jo, jo, dënim jo seksi, kështu me bo seks ndaj. Po deshe të bëj pompa, 5 pompa, 10 pompa, po shok. Jo, do ngresh me kom ne, do të do të shohim ne kështu nga mbrapa. Jo, budalla, më shmylli ditë TikToku 15 ditë, nuk e boj. Me kom të mal? Po, më myll mu, më vdek familja. Arroje. Okej, okay, çfarë dënimi jo, kështu jo, po se të pyes mrapshet pjerdh, si kali tel kolbët te muri, kyp kyp. Le ma, po mos fol më por se kena familjar më por, ma kujdes. Më. Nuk ishte e pisë, thash pjerdh, për zotin s'është fjalë. Po le më po mos fol kështu fjalë si. Tani do a di çfarë do bësh? Po ti deri tani çfarë po boshe ti? Mos i zhau mor ti, unë jam burrë më i vëz. Edhe unë burrë e di veten. Po, qind herë ditë zhvishet e vishet, vishu tani, t'rujt kisha. Nuk du me të pa, kam turp. Çfarë dënimi mund të bësh? Ha, më po, çfarë dënimi mund të bësh? E, a do më marrë me komentet të ti tila se ika rëpte e motrën ika. Ika, pra ne nuk luhet me ju shqiptar. Po. A do me një taman më burr? A do me bën e gallat më burr? Rëpte e shpis rri më burr drejt. Rri më burr drejt. Pasha Allah. Ha? Kam lidh zhivën, kam fitu unë. Po më pas kanë vu bombën këtu mrena. Mos ja fut kot se po plas dhe unë, po të nxjerr, se po na hapi. Nuk e kuptova mesazhin o ba blok, nuk e shkruajti mesazh edhe jo, unë nuk nuk kuptova mesazhin. E, o çuna, kena dorë, ha, le të fitojë që të lojë, ça t'i bëjmë, bajë lesh. S'ka qa, çuna, nuk ka qa. What's djallë, au, a vjen nënë e motër, mos më çuna, mos na marrë. Mos! Ka pera, ka pera, ka pera, ka Me çfarë dënimi, prit, dënimin për para. Uh, prit, uh, Për 8 pikë i kena marrë lojën e çuna. Mos e fort. 800 vet live, shpërdani live-in 800 shqiptar. Sa kot jeni a qifsha rob të burr. Pse jeni kaq kot të vlla me mor Mojsia mu lojën. O çuna, pas familjen 800 veta si jeni në live, veni këtë fotografinë e Alex Vishës me Mojsi Dodën profil me 31 maj kundra grekëve do ja u ham kap zerrin, do ja u shkulim kap zerrin. Borxh kena me hi, kam me shku me shet veshkën 300.000 dollar, mi hedh në qat lojë. Veshkën do shesim. Me, Për tre, për tre, për tre, për tre, për tre, s'futet asnjë njeri. Me ça kena mërë ti? Hajde të prita shofi e lojën, se të them unë me dënim. O, o, djali, me, merre ke profili jem o djali, se kam hedhë faqet lojën, ke profili jem, ju lutem merre, kush ka mundësi, ju lutem o çuna, ju lutem merre. Futuni pak o grupi, futuni pak. Kush ka mundësi o çuna, jeni 7, 940 veta, 940 veta, arë fik. Fikur rrëzon shtetin. Najna, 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 Prit flas si vlonjat tjerë. Ore vllai, ne në jemi kocat e vjetër, nuk lëvizim nga veni. Iki me like, o gupi, iki me like. Po, po ikin të tërë. Ne do ngelim përsëri. Ne jemi nga Vlora, u vllai. Me qa kena ti? Jo, Viktor, ti si duke i foloj, s'ka që po them. Kam nevojë me i fol, më kam fotografi o motra. A di qa fotografia? Shive, del një herë rri gjithmonë, e gjujnë vetë njerëzit. Ah, okej, okej. 10 pikë na duhen. 10 pikë, shi si kërkon lek kjo. 10 pikë. Po do kërkoj se po kërkoj gjithë TikToku. Po, u s'kam nevojë me kërkoj se më duhet një. Luan të gjykë e loja madhe kjo Alesja patrona. Faleminderit. 10 pikë, o grupi 10 pikë, a s'i kena 10 pikë? Stradini, faleminderit. Qa vet pikë ti e maj. Ha, Marqemar! O bere ti, ne jemi kocat vjetër, nuk lëvizim nga themelet, ne thjesht ju lam ju me bo pak sip, ne jemi përsëri këtu e do jemi. O Xhulia, o zemra ime, ama jepi dorë, o dashni, o Xhulia, o shpirt. Ta Xhulia, ku ka Xhulia këtu? Ne jemi historikë, o vlla. Aman, e kena për qa, për herë dy, për herë dy. Si vere. Lere të knaqe di qika o vllaj, se nena istu që... Xhulia, pu! Zemra ime ti! E si ki, për dy, për dy, për dy, për dy, kam me na bo snipe, kam me na bo snipe. Ne jemi historikë. Xhulia! Pse, pse? Po si, lidhje zhive. Ka me ma marrë lojën. Ne jemi historikë o vllaj, nuk lëvizim nga themelet, ne jemi të vjetër. E di unë që e llogarisin, e llogarisin. O kakterre! O ta i zemrën! Të janë ata që kërkërisin këshure, ne jemi historikë. Ka me ma marrë lojën se e di kjo se ku dëgjon për bongaj budallik. Shesh pik! Pum! Viktor Doda të lil të palavis të të përplas në mur se jam number one. S'ka, nas, bi kollaj, unë vdes tu, nuk kam e vdek, se doni ju. Ore, sa pika janë ande? 27.000. Me ato. Ore, Flori, të duhet një luan, more Viktor Doda. O motra, ne jemi historik, ne nuk lëvizim nga veni asnjëherë. Duke se do e moj lojën me dorez. O Viktor, lej llafet, për zotin lej llafet se kishim me me gjujt me me dal nga live me gjujt nga dy aviona. Ere, kur e bërë këtë se s'e dëgjum fare. E, që ka dhe. E, mirë, mirë, që ka dhe. S'ka që ka dhe. Ah, Viktor, thuj për zotin se se merr lojën me dorez. Jo, pa dorez da morim, bre. Edhe mund ndodhi. Do me japësh numrin ti o mirdi, mirditori pa besë. Po do t'jap idhin e motrës tane o mirditori. E ta kesh atje në Mirdit edhe sa herë të kujtohem unë duke të qi motrën ty. Pa ikare rob qirë. Ikare se të qiva Pablo Escobar. O ti i tjere rob qirë dhe ti cicat si të lëmbaca, asnjë s'ka shanse me mi hongër me mi zdu. Unë jam, unë jam historik, o E tani na lera se kena halle tjera. Kok. Ti më jep numrin thot mu. Me thënë numrin unë është si me thënë Donald Trump, o kar. Unë edhe të dashë të ti për një në 4 ditë. Jo ma ty o rrot kari. 920 veta në lek. Por faleminderit shumë. Po do ma marrë lojën. Jo më burr, me që me ta marrë mos të ndjekes. Jo më burr, do fitosh edhe ti më burr. Jo, Shi që i fitova dy aviona, do dali Viktori nga loja. I loj, unë i loj ti, kështu shkon loja. Për zot, Viktor me ma morë loj me kopirlik, për atë zot do iki, për kokë time. Jo më burr, si na do të marrë, me që me ta marrë më burr. Ti ta jo, merr me stil. Ja, ja, s'është, s'ka shansë. E shikon se fiton. Një me një, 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 një me një. Ha, do me bo finalen, apo s'taman? Hajde. Taman tani? Hajde, pra. Hajde. Po çuna 900 vet pikë. Loja funit do dal, për zotin, loja funit do dal, ja na gjuj njerëzit. Pavlin Shala, gjy më buri Luana Pavlin Shala, na ne motër. Gjy Luana Pavlin Shala, se do më lutesh pastaj i di sa do marr dita dhe. Gjy Pavlin Shala i Luan, na ne motër. Gjy më bur milioner. Ikim, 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 ikim. Deri thot mirditori pa bes. Mirditori pa bes për çfarë? Jam të dytë me Alex Vishin, janë shikojnë Alexit edhe mu. E bëqira moti, e bëqira moti. Mirditor të pa pjesë jeni ju rëpshira se s'vjeni me gjujti Ikim o grupi, ikim, ikim, gjithë like, gjithë like, gjithë like, gjithë like, gjithë like, gjithë like. Aman ikim. Shkardhata e internetit. Shkardhata. Më më shishe mu shu këtë mirë dita kundra se nuk, nuk e nalojnë me Aleksin. Edhe 3 milion dolar me mi dhanë. Po e di që keni inati. Po ne jena historik o vllai, nuk na lëviz dera. E të na hani mutin. E piçkat e dhis. Nuk e kam pa i mirë ditor shto merë me ma zhujt i lule i, i luan me thanë, po, unë Petrit Logu nuk e quj mirë ditor Alban Nikollin, ata i kam shok. Me ma zhujt i luan shto me më thanë, e ke pri mirë ditës, ku ju kam pa në herë? Akili, bravo, Akili më kanë, tre veta, tre veta kret mirë dita. Ja, piçka muti zili shar shkar. Ikim grupi me like, mos e ndalni like-ët. Ju lutem e kam finale. Dua ta marr këtë finalen, e ti ikim punë time. Kur? Veç që më kanë ardhur prej Kosove, prej Gjirokastër, prej Vlore, edhe prej Lushnje më kanë më kanë gjy luan shtu. Edhe ju asnjëri ju jeni zili shar, jeni atë shar. I pa bes, i pa Ikim bes. grupi, ikim me like, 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 me like. Kurva. Kurva e interneti. Like, Unë i like, pa mos i bes, ndaloni, jeni unë i nasi. 521 veta. Like, ju lutem shumë. E, vllai, ne jemi historik, ne nuk në këtë Kosova UÇK, të do Kosova. Faleminderit o Ik me like, ik me like, ik me like, ik me like. Siri ju, Edhe ju të jugut, edhe ju të jugut çto çuna. Rëp te kisha mbyll TikTokun se s'kot me një mo. O shoku, një nga mirë dita çuna nënë e motër, një nga ne. Pse qa ka Lushnja? Lushnja ti shift rëp të uzër ty. Kush përmeni Lushnjën ty mër, motër shkërdhim muti. Ti shift rëp ty të parit, edhe ka të kesh mrena ti. Nëse je edhe gangsteri El Chapo me qan ti. I këse të shi kurven më kërë. O, o barbot. Hmm? Nga Deçani, faleminderit o 07, na keni suportu bollët zi, rëp të shtëpisë. Me nënë e motër që më keni një mu ju prej Kosove, edhe knej Maqedonia, knej s'di që më ju thona vllai, rëp, si mja u, mja u la. S'ka gjë, edhe kur humim lojën, o zia, rëndësi ka që të vinë që të edhe t'japin zemra kështu, të vinë nga, nga, nga zonat e mia, o Dibra të vinë, nga zonat e mia të vinë, o zia, një lule, as like nuk japin, se janë zile qarë, a kupton? Më thyn mu tani je i pa besë, se jam të lyt me Aleksin, unë në anë e motër jam besnik, kur një jetë se kam një shok në burg, kuj s'ja kam fut, edhe kur i ka pas Alex Visha 97.000 dolar në akauntin tem, ja kam dhënë cent për cent unë, ju, ju ja kishi vjedh, ju shokët e tuj se rrini, e, se jeni ju, ju vjeni natë tani se më ka zgjedh mu, edhe kaq it's over, game is over, it's over, ha? Ju vjen i natë, o çuna. Ju vjen i natë, rëp të shtëpisë, janë i natë janë pa besa trim, pa sha familjen. Nga Mirdita një çuna, përveç Petrit Logut, Alban Nikollit, Akilit, as një marë çuna ashtu. Me arë me më hedhi luan i herë me thënë e ke prej mirë. Sa luana më kanë prej Kosove, prej Lushnje, prej Gjirokastre, prej edhe nga Tepelena, doktori, më ka fal 30.000 dolar. Po ju jeni, jeni njerëz kësi, jo se s'kan mirë ditër, po kanë zemrën e keqe. Do më shifni mua Alex Vishën, do kena në stadium ma shumë se Gjergj Kastrioti. 70.000 veta në mlef, 70.000 kundra grekëve. Ulje mbyll, do i shkeli me kam, do ju vi natë ju, edhe ne do e fitojmë lojën. Të vdek gjallë, ta keni të sigurt ju. Se do merren edhe do peng do njerëz rëpt. Ne na historike, nuk lëvizim, pa sha familjen ke për të marrë peng. Po të tregoj. Edhe ta dishëm. Ha, ju vjeni nati jur, ju vjeni nati. E unë prej nati rritë të postu për Alex Vishën, sa ma shumë, vetëm dilni mesh jurë. Rëp të modën, vetëm dilni mesh, si ju një zemër këshi, ju një të pa abes. Ju kretë qef keni me hi me Alex Vishën, edhe as ke live mi dhanë lek nuk shkoni, si jeni natë sjarë, jeni të pa abes, jeni le pjers. Qa le pjers a rëp që, unë i thash mes live-it, a i të më pranu Alex, më një E tha po, unë me pa qanë le pjers i kisha shkujnë privat. Jo mes live-it. Ty të vjeni natë, gjeloza, vdis, shkardhat muti. Shkardhati pa abes. Ju kam dhënë shpirtin që të marrë byth, shqira, shpirtin njerëzve të varfër, shpirtin ja u kam dhënë. Edhe as lule me zër i bani, me zër shkardhata muti. I re sert. Njerëz këshi, po qa ti them ama tia, shpirtin e kam lënë vdek nëna ashtu ma zia. Rëp te shtëpisë shpirtin atë zia. Me nënë e motër një lule nuk vin. E shef mirditor e sheh sa të gjujt qani, pasha familjen. Sheh sa ti gjuj kësaj, është mirditor. Më vraft Allahu kisha lashit. Po, po, rëp. Po s'ka gjë, po nuk ka gjë mër. Vraft kisha lash me t'i gjujt edhe të luana nuk ka gjë. Më vraft Allahu, në që se kisha lashit edhe të luana me, me t'i gjujt ty, zemra mal mbot. Me ty, zemra mal mbot. Mirë ditora është e çuna, më gjunë kundra. Jo, hape prap, e ka të shame që e po zgjujti një luan. Hape. Robt e shpis. Unë nuk e kam për këta si gjunë kësaj herë. Po, kur në jetën teme ke unë nuk vjen njani në shoku. Që më duhet more, ha? O Daniel, po që më duhet more, Daniel? Ora vetëm të sha, kështa adresa që vinë këtu që më shajnë mu, nuk vjen kush prej Kosovë mu prej Gjirokastër me më sharë, o vllai, se s'më njeh ai. Thot mos mos është rrot kari, ky vjen të vret mrena. Janë krejt ka zonë teme që të njohin, hapin adresa falsa, vinë të shajnë me nanë, o çuna, me rëp, edhe me kështu. Kaq prej nati o 07, pa sha familjen, ju vjen i natë, e kanë zemrën e keqe veç muj si mujësin, kena për t'ju tërburë. Moj e men, edhe veshkën kam me e shit moj si dota, rëp, 30.000 ka hi borxh veç mram, janë gati, janë nis nga Florida, marrë, 30.000. Rëp, 30.000, vetëm mram, 3 milion. O, gjy sa du, shka gja, veç t'jesh e lumtur, rëp të shpis, vetëm t'jesh e lumtur. Unë po të pash ty të lumtur, jam shumë i lumtur. Sidomos gjinin femërore. Kurra çuna, njani, njani mërdi, tu fol me Petrit Logun pak më përpara, rretë të thanë, ja pse qyshte, veç se mu shu, ore, shyqyr zotit zgjedhi ty Alex Zisha, jam shumë krenar, do të bëj live o Moisi, kam për të hap edhe live-in për ty, të ve edhe fotografin nga mrapa se të kam patriot. Që ajo është nimër, jo me kuja, a kupton? A di që është nima, a çuna? Nima është, Ina Gjoga kreta Petrit Logut ton vjen fotografin nga mrapa. Mirë e keq jam të lujt unë Alex Zisha. Por ju nimoj unë, s'ka gjo. Një ditë do më nimoni edhe ju mu. Edhe në qësi u rrej, që ku ke foto. E kjo nima çuna, a kupton? E këtë do mori këta. Këta të Kosovës e të Shqipënisë se dalin si Çeli Çaplini, që se ja Mojsia, 1.90, o figur, 1.91, flas 5 gjuhë të botës, mu më takon, e kash. Robt e shtëpisë o Matia, po shtu ishe edhe jur. Edhe Petritit, unë jam mërzit me Petritin, tregoj drejt. E kam mek, s'kam shami i ban, veç mi rrujt bolet Petrit Logu. S'kam shami i bardi. Po jam mërzit shokot e funit me tarë. Robt e shtëpisë. Se rre e fut ka i kuj, nështë e fut ka pa dashje Petriti, pa e fut. Edhe shky Gjëndohani, vin, vin. Jam mërzit edhe me shit Gjëndohanin. Kalon 100 herë nuk e gjun, një herë një luan. Jo se s'ka leka, miliarder me nënë e motë, tre restorante ka të vetit, nuk gjun për inati. Vetëm mos me fitu mujësia. Në jena historik, o Gjëndohani, s'levizim dot nga veni. E shikon si erdhi jeta, re, Gjëndohani, e Petrit Logu, kisha alashit. Milionera është e qona, nënë e motë, ka lek me kile. Ka një 80 apartamenta, një 20 makina. Janë milionera qona, robt e shtëpisë. Ja, dhe po i shkruajnë njëri tjetrin privat, i thotë mos shko ke Mojsia, rrin të gjuhë njëri tjetrin. Unë s'kam gjuhë ndonjëherë për këta. A kupton? Ose Petrit Lo, edhe me Petritin jam mërzit. Por e shoku nuk vjen me të një mu hishër ti. Por e hishër, me thënë, me vu fotografinë mua Aleksin nga mrapa, tak, që ky ka vu Fabio Dushku. S'ka loj Fabio Dushku, e gjëndohani. Kena unë e Aleks Zisha. A kupton? Marrim lojën unë e Aleks Zisha, pastaj të ve edhe foton tane unë. Unë se kam probleme, po edhe të Petritit, edhe këtyne. Por mu bë bashkë, janë shqiptarë, fikur. E që e ka zemrën e mirë. Po shakryt e familjes, o zia. Po nuk kanë ore çuna, janë zile qarë. Unë i vdek i gjallë çuna. Shke loj fitohet. Është telefonu mram me Aleksin, jena gati. E borxh pa borxh, ne dim ja del. Rëndësi ka që nuk marrim borxh ke hasmi. Kjo është e rëndësishme, çuna. Rëndësi të mos të marrish borxh ke hasmi. Kës. E ta shohin, ju vjeni natë se do kena ka 70.000 veta më lajfërti. Ju vjeni natë. Kur e ke lojnë me Aleksin? Me 31 maja çuna. Kur e ke lojnë? Futi blok shti se tha kur e ke lojnë. Po e kanë pa mira vetat, ja të fos edhe blok ty, ik, barbon s'du gja kujti. Et serbi i vogël, vari kërs. Po a kam shkrujt unë atë, ata tabela 31 maj, rrëzohet katuni. Inat sqar, jo, inat sqar. Inat sqar. O ti, Selmani, ndro fotën e ti Selmani, Lina, ndroni krejt fotën. Ndroni krejt fotën. E di si më vjen era mu, mu më vjen era pidhit motrës tane, me ta harë pidhin e motrës tane në hamburger, me ta shi motrën mu në mirë dit, a malësit madhe ku dhe se t'jeshti, me ta shi motrën në gojë, se ke dy vjet kam lanë me dhi mrena nuk del dot as me marr paket cigare, se ke frikë trishtohesh nga era e Mojsisë sa të kalojë xhira se mos të vjen lajçe me të ekzekutu. E kjo është kjo është karder o shoku, ku të mbyll mrena, jo të vret, se me të vra është ai gjë tjetër, po po të mbylli mrena tjetër, ajo është me bole, o bari kërz. Nuk del dot ti as me pi kafe me marr paket dohani, pasha Allahun e Jezu Krishtit, se ta ha kap zerrin, ta shi motrën. Ty edhe më të fortit çdo në internet. Bëhet shira mutit. Jeni thjesht komentues. Jeni inat, jeni varikarsa, jau shifsha motrat, me kar 43 cm, shesh e ka Mojsia. Po e ka ma të shkurt Mojsia, kam do shok këtu që e kanë karucin e madh, vini jau shin motrat për Mojsin. E mirë u pafshim. Iga tani e vajzë, atë respektin. E ba të falë ati mirditorit tani, mirë u pafshim. A kaq, kaq ju vjen inat. Shi ky Rasimi. Ë? Ka lut Zotin me bo karambol gruaja vet, tan ditën të postu gruan në bish për me marr viewsa, si pa tra fama. E kupton er. Ne jena historik, o, o figurë, unë s'kam bon që shto drama, është e me gre famën, si unë i shqip motrën e shej famën shtu, ka 40.000, 30.000, mja.